Ishin emocionet e para, si un diet ju me njëherë pasi morët këtë medalje në këtë kampionat? E thëmë të drejtën, sa herë ka rritje, kam emocione, për nuk është hera parë, sepse sportin e kam lënë, kompetitive kam lënë para rreth 15 vjetësh, por nuk e kam ndaluar asnjëherë të marrem me sport. Dhe që nga viti 2018 marr pjesë në kompeticionet master që janë për moshën mbi 35 vjeç. Ku doja dedikoni këtë fitore dhe këtë medalje? Në radhë parë familjes time, normalisht, pastaj është një pasion që e kam, është pasion i jetës time, se që në moshën 10 vjeçare jam marrë me këtë sport. Dhe keni pasur një shkëputje, thati, jeni rikthyer në vitin 2018? Shiko, unë tani marrë pjesë, kam qenë kampion për 10 vjetë rekordmeni Shqipërisë dhe kam marrë dhe pjesë kompeticione ndërkombëtare. Por kjo medalje është për moshat mbi 35 vjeç për veteranët, i themi ne, master njihet në arenën ndërkombëtare. Moshat mbi 35 vjeçare, domethënë bota, Europa dhe bota merren kanë një masivitet të paparë për të gjitha sport, jo vetëm për shkritje dhe ka organizime dhe bëjnë organizime shumë mirë dhe shumë të rëndësishme dhe ka një masivitet. Sepse edukata për sportin është shumë në botë shumë i japin shumë rëndësi sportit edhe për motët. Kur u nisët për të marrë pjesë në këtë kampionat në Poloni, e prisnit këtë medalje, këtë arritje? Me thënë të drejtën, unë jam servitor jo si një 20 vjeçar, se tani jam 45, po një ditë po dhe një ditë jo për ditë. Nuk është hera parë që kam marrë medalje, kam filluar në 2018, kam marrë një medalje bronzi në Europian në Budapest, në 2019 kam marrë medalje ari në European Master Game në Torino, kam marrë medalje ari po në 2018 në para pandemis në Qipro, kampionati mesdhetar në Qipro. Kaloi 2 vitet e pandemis, pushimi nuk ishte aktivitete dhe në majtë të këti viti, mora medalje argjendi në Athinë. Për loret mesdhetare, ishte kampionat mesdhetar. Dhe cilit, po? Prisë rezultat akoma më të mirë, po kjo medalje e prisje që do dilja mirë, po kisha dhe dola më mirë, se që kisha parashikuar 4 kile nga vendi i dytë, më mirë. Cili do tjetë objektivi i radhës, pasi keni marrë një sër medaljesh, dhe duket se nuk do të ndaleni, apo jo? Tani, t'ju them që atje kishte edhe 90 vjeçarë që merren me që konkuronin, do habiteni. Normalisht që sporti nuk duhet të lënë derisa të jetë njeriu, është sporti të mban gjallë, derisa të jetë jeta. Por objektivi i radhës e kam është kampionati botëror në Amerikë 90-or këtë viti. Prisni një medalje aty? Gjithmonë shkohet dhe synohet më e mira, po të shohim. Ka rëndësi që unë për momentin jam shumë mirë, nuk jam i dëmtuar, nuk kam asnjë traumë asgjë, jam shumë mirë. Mirë, do doja të flisim në këto momente edhe për vështirësitë që ju hasni në këtë disiplinë. Cilat janë ato dhe çfarë mund na thoni ju më tepër rreth kushteve të stërvitjes suaj të përditshme? Tani unë t'ju tregoj pak për veten tim, unë jam trajner i ekipit kombëtar të përshkritjes. Dhe në asnjë moment nuk jam edhe trajner i TUT-s, ekipit të TUT-s të përshkritjes, dhe në asnjë moment nuk jam larguar nga palestra sepse merrem dhe me të rinjt që i servis, jam edhe trajner. Vështirësi ka si çdo sport kompetitiv, se të gjitha sportet janë vështira, nuk mund ta veçoj. Ky është hyrje te sportet e rënda e shkritja. Cilat janë ato vështirësi që hasni? Tash normalisht luash me limitet e trupit dhe mundësive fizike, psikologjike e vështirës për çdo sport, jo vetëm për shkritjen.
edhe të dalësh, edhe të dalosh, të dalësh të më të mirë, nuk është e lehtë. Është pasioni i mbulon të gjitha këta. Po, sa mbështetje keni ju nga shteti? Shiko, unë jam, ne jemi mosha mbi 35, domethënë është veteranët. Por e mira që do ishte mbështetje normalisht të gjithë e kërkojnë sportistët, se nuk ka moshë kjo punë. Por me kohët e fundit ka pas ndryshime, ka dalë një VKM, një vendim i Këshillit të Ministrave në dhjetor që ka ndryshuar diçka edhe te shpërblimi i sportistëve që janë në morë për të rritur, jo për ne, dhe ka pas ndryshime dhe shpërblimet për sportistët janë rritur kohët e fundit. Ka një përmirësim si pas jush, apo duhet më tepër ndimes nga ana e strukturave, instancave shtetërore në drejtim të sportit edhe saktësisht të peshngritjes që ju edhe bëni pjesë, jeni jo vetëm peshngritës, por edhe trajner, si që thate edhe më herët? E mira nuk ka fund, po ka përmirësim dhe është në rrugën e dur, po më shumë qalon punat e ligji për sponsorizimet, sepse unë jam në brendësit këtyre problematikave, se jam dhe drejtori klubit shumë sportit të UTA, në Durrës. Problemit e sportit për momentin është qëndron të, sepse nuk ka dalë akoma ligji për sponsorizimet. Që biznesit të kenë interes të afrohen të sportit. Ky është problemi. Kurse në momentin, dhe i tani jemi në momentin që shteti ban me të ardhura sportin, por nuk shkon kështu, bota nuk e ka kështu. Qa ka ndorë shteti për të bërë, e ka bërë se e dëgjova dhe të shti kohët e fundit Priken Qalja mori një shpërblim gogjatë mirë, Erkan Qerimaj po, Luiza Gega po, po me një shpërblim gogjatë mirë, po qofë se nuk stimulohen bizneset, qofë se nuk dhe ligjë për sponsorizimet, nuk mund të mbuloj vetëm shteti vetëm këtë dhe më dhe nevojat e sportit. Kjo është nevoja imediate që duhet që të dali ligji për sponsorizimin. A ka të rinjë të cilët janë të apasionuar dhe dëshirojnë të ndjekin këtë disiplin? Pavarësirë se ju hasni këto vështirësi, si që edhe i përmendët më lartë? Me thënë të drejtën para viteve 90 kam pasur masivitet më shumë. Bazë vite 90 ka pas vështirësi, ka qenë një stagnacion, dhe më thënë, nga viti 90 dhe në 2000 ka pas një periudhë që nuk u larguan njerëzit, jo vetëm nga peshkrinjtë, për nga gjitha sportet, ka pas një rënë një interesi. Bazë viteve 2000, pastaj kanë filluar të afrohen, për nuk është prapë, nuk është masiviteti që ka qenë për para. Pak të në peshkrinjtë për flasë, po me thënë të drejtën, jemi duke punuar ne që jemi net familjes peshkrinjtës, që duham dhe kemi pasion këtë sport, me të gjitha mundësit sa kemi, po kryesorja për përsërit dhe njëherë, duhet të dali ligji për sponsorizimet. Nuk e di se të shirë, po shofë që po ka levizje, po mundohen këta faktoret kryesor që të bëjnë diçka, po do ishte ajo, do ishte ma e mira, që të afrohet biznesit e sportit.